Krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë. Urë të si drejt dhe të dëgjoj me unë gjillin e shëjnë të. Këndimi unë gjillit të shëjnë si pas Joani. Të dashur më Krishtin, ja ku u takuam përsëri në emisionin Ungjilli i së dielës. Në këtë diel në kishat tona ortodokse lexojmë një pjesë nga Ungjilli sipas Lukajt dhe kjo diel quhet